Në të gjitha institucionet e Kosovës, nevojiten të rinj të kualifikuar ose të specializuar në deg të ndryshme, tha Gron Hoti nga Ministria e Integrimeve Evropiane. U shpres se ndikimi 25 përfituesve të granteve mbas studimeve do tjetë shumë i madh për ngritjen e kapaciteteve në për institucionet të Kosovës. Kontributi juaj do tjetë shumë i madhë në reformën administratës publike, të cilën jemi duke e bërë dhe gjithë që fillon nga rekrutimi i personelit. Ne si qeveri jemi të interesuar për t'i dërguar të rind në këtë sektor, për arsye se është prioritet që është përmendur edhe në raportin e shtetit, i cili tash së fundi është publikuar. Ky program është i veçantë për të rinjët e Kosovës, sepse deri më tani kanë diplomuar rreth 300 student, bëri të ditur Ricardo Seri nga zyra e Komisionit Evropian në Prishtinë. Inkurajoi 45 përfituesit që të përfundojnë studimet në për universitetet e BE-s dhe pastaj të kontribuojnë në institucionet e Kosovës. Ju do të përfitoni përvoja të reja dhe kur do të ktheheni do të kontribuoni në institucionet tuaja, në ministrit tuaja, në rritjen dhe zhvillimin e vendeve ku do të punoni. Është një projekt i veçantë në këtë aspekt. Deri më tani kanë diplomuar 289 student që kanë qenë pjesë e këtij programi. Ju jeni të rinj dhe kur të ktheheni në shtetin tuaj do të punoni në administratë të Kosovës. Zyrtar të Ministrisë së Integrimeve Evropiane shpresojnë që edhe në të ardhmen të ketë projekte të këtilla për të rinjët e Kosovës.